Mirë, kthehemi në studio, të flasim tani për një aplikacion të ri të prezentuar nga OSHE, i cili do të ketë për qëllim kryerjen më thjesht të pagesave, të paraqitjes së ankesave, kërkesave të ndryshme, apo edhe formave të tjera të ndërveprimit me klientin. Do të diskutojmë në studio me Eriselda Malaj nga Departamenti i IT-s në OSHE. Eriselda, shumë faleminderit që jemi ne këtu si të bisedojmë. Përshëndetje, faleminderit për ftesën. Unë po të pyes si klient i thjesht, si çdo shqiptar, çfarë do të mund gjejmë te ky aplikacion i ri? Mund të evitohet rradha e pritjes për pagesa, vajtja fizike etj etj? Çfarë përmban aplikacioni? Atëre, OSHE Group sot ofron disa shërbime në sportelet fizike në dështrinë në të gjithë Shqipërinë. Këto shërbime janë si krijimi një pik lidhje së re në rrjetin e shpërndarjes, ose një kontratë e re, ose si që themi në gjuhën e përditshme që është një matës i ri, shtesë fuqie të një kontratë, pra kërkesë për një shtesë fuqie të kontratës ekzistuese, kërkesë për ndryshime emrin në rast se kërkoni që kontrata të ndryshojë, ka ndryshuar prodhësia dhe kërkojmë të ndryshojmë emrin, kërkesë për saktësim të dhënash, ankesë për keqfaturim, ankesë për moskreditim, kërkesë për vërtetim debie, pra të gjitha këto shërbime sot ofrohen në të gjitha sportelet, pra në kujdesit e klientit në të gjithë Shqipërinë. Të gjitha këto shërbime ne tani kemi virtualizuar dhe i ofrojmë në aplikacionin e OSHE-s dhe në faqen oshe.pikal. Në aplikacionin e OSHE-s keni një historik të gjitha faturave dhe të gjithë kilovatëve në mënyrë që ju mund t'i kontrolloni në kohë reale konsumin tuaj dhe të verifikoni nëse është ai konsum apo s'është ai konsum. Keni ju vjen fatura në kohë reale me një njoftim nga aplikacioni, mund të bëni të gjitha këto kërkesat që unë sapo përmenda apo ankesat nëpërmjet aplikacionit. Një gjë e risi e re është që mund ta gjurmoni edhe kërkesën tuaj dhe ankesën në çdo hap. Ne kemi një ekip mbrapa që punon pas këtij aplikacioni, të cilën ju jep statuset për secilën prej kërkesave dhe për secilën prej ankesave që ju keni aplikuar. Mund të merrni dhe vërtetimin e debis në mënyrë automatike. Është një proces i automatizuar që mjafton që ju të vendosni të dhënat tuaja si klient dhe gjenerohet vërtetimi i debis. Gjithashtu mund të bërni edhe një kërkesë për pikën e lidhjes në aplikacion. Pra, çdo shërbim që ne sot i ofrojmë pranë kujdesit të klientit në sportelet fizike, ofrohen dhe online. Pra, është një kujdes në prej sa kohë është ka qenë aktiv aplikacioni dhe si ka qenë, po themi, pritja nga publiku? Fillimisht ne kemi këto shërbime e kemi vendosur tek portali joni webit oshe.pikal dhe pas është bërë në formatin e një platforme të re që është aplikacion. Ka disa muaj, por aplikacioni është risia me fundit, ndërsa oshe.pikal ka disa muaj. Më tepër përdoren nga bizneset dhe bizneset janë tepër të kënaqur për shërbimet që ofrohen aty sepse kanë kontrata, kanë më shumë se një kontratë dhe i shkarkojnë të gjitha informacionet në raporte nëpër Excel ose bëjnë pagesat në grup, nuk i bëjnë tek e tek dhe vërtetimin e debisë e marrin në kohë reale dhe kënaqësia tjetër është sepse ata e gjurmojnë dhe nuk është e nevojshme që të shkojnë pranë kujdesit të klientit për të pyetur nëse si është statusi kërkesës së tyre, si është statusi ankesës së tyre, por do ta marrin në portalin, e shohin aty, e gjurmojnë aty te lista e aplikimeve. Ndërkohë, më bëri përshtypje që nga lidhjet e reja deri tek vërtetimi i debis, po themi që janë dy shërbime në Sky nga njëra tjetra. Në raste të tilla aplikacioni përmban, po themi, të detajuar çdo të dhënë që duhet dhe çfarë këshille do t'ju jepnit të gjithë qytetarëve që na ndjekin. Aplikacioni duhet krijohet një profil përdorusi, por profili përdorusi bëhen disa validime në databazën e aplikacionit, që do të thotë duhet që të dhënat e klientit të jenë të sakta. Kjo bëhet për të ruajtur konfidencialitetin dhe integritetin e qytetarit. Në rast se nuk i kanë këto të dhënat e sakta, pra nuk kanë emër, mbiemër, atësi, ID të sakt, edhe NIP-in në rastin e bizneseve, sepse ne i ndajmë në kategori familjar dhe biznese, në rast se këto të dhëna nuk janë të sakta, atëherë nuk e krijojnë dot një përdorus, një llogari të tillë. Për këtë arsye ne kemi bërë një lehtësi, si pra janë ngritur shumë ekipe brenda OSHE grupit, duke lehtësuar edhe pjesën e procedurave, edhe pjesën e digitalizimit. Në rast se këto të dhëna nuk janë të sakta, atëherë mund bëhet përditësimi i të dhënave në aplikacion ose tek portali OSHE-s pa autentikim, pra pa një login. Hyhet, vendoset të dhënat e sakta, vendosin vetëm një ID dhe automatikisht merret nga një staf i OSHE grupit të dhëna dhe përditësohen në sistem.
kthehet përgjigje abonentit me email automatik dhe më pas abonenti mund të krijojë profilin e përdorusit. Pasi krijon profilin si përdorues, do t'i shfaqet të gjitha kontratat që kanë me ID-n e tij në databazën e OSHE Grupit ose me NIPT-in e tij në databazën e OSHE Grupit dhe më pas mund të vazhdojë me pagesën e faturave, mund të vazhdojë me shërbimet e tjera që ne i ofrojmë, pra të gjitha shërbimet që ata kërkojnë. Por një ndryshim që do të jetë nga data 15 tetor dhe në vazhdim është lidhja e re nga 0 deri 20 kW do të jetë vetëm online, nuk do të jetë në sportelet e kujdesit ndaj klientit fizik. Gjithashtu dhe vërtetimi i detbis do të jetë vetëm online, pra do të merret vetëm në këto dy platformat, nuk do merret më në pranë kujdesit ndaj klientit. Kjo nuk do të thotë se mund të ketë qytetar që nuk arrin dot ta përdorin, po ta përdorin, kështu që ne të ju ofrojmë suportin pranë qendrave tona të kujdesit ndaj klientit me operatorët tanë. Patjetër suporti. Jo, pret të sjell një lehtësi të punës, të paktën për shërbime bazike edhe për. Po, patjetër që është sepse disa procese janë edhe të automatizuara që lehtësojnë vërtetimin e debitit, për shembull, është me inteligjencë artificiale që nuk ka disa punonjës ta nxjerr vërtetimin e debitit të llogarisë dhe më pas ta paraqisin te qytetari. Por dhe, më tepër është për të lehtësuar qytetarit dhe më tepër është për të patur transparent ndaj qytetarit. Pra çdo informacion që ata sot i kërkojnë pranë kujdesit e klientit mund t'i kenë në portalin dhe në aplikacionin në OSHE. Erselda, për gjithë ata që mund t'jenë skeptik mbi teknologjinë, çfarë mesazhi ke për ta? Për ata që ndoshta mund thonë më mirë kur shkon fizikisht. Unë mesazhi im është që për të qenë ata të sigurt, ne sot kemi bërë investime pafund në pjesën e sigurisë kibernetike dhe të gjitha portalet si OSHE.ali edhe aplikacioni auditohen në kohë reale dhe kanë të implementuara pas tyre platforma sigurie, madje ka dhe autoritete kombëtare sigurisë kibernetike që i auditon dhe i kontrollon si është siguria kibernetike edhe për pagesën me të cilën bëhet me një kartë nga banka dhe ajo auditohet nga banka dhe nëse nuk është në parametrat e sigurisë nuk ta jep certifikimin banka për të dhënë këtë shërbim. Kështu që unë i ftoj patjetër që ta përdorin aplikacionin dhe ta ecin këtë pjesë sigurie e bankës, ana tjetër edhe siguria jonë dhe autoritete të tjera që vjen që auditohemi ne në pas një procedure. Kështu që unë i ftoj ta përdorin sepse aplikacioni është i sigurt, replikimi me të dhënat, pra me databazën ku ruhen informacioni i plot i klientit është në kohë reale, është i integruar automatikisht, është një aplikacion brenda platformave tona, kështu që patjetër mund ta përdorin qytetarët dhe është shumë e sigurt. Erselda, ndërkohë edhe në aspektin e përdorimit të aplikacionit, pret që kjo të ketë një shtrirje të caktuar në popullat? Ky aplikacion nuk përdoret vetëm për Republikën e Shqipërisë, por përdoret për gjithë qytetarët që ndodhen edhe jashtë Shqipërisë. Dhe kjo është një avantazh për qytetarët që janë jashtë Shqipërisë, sepse ndodh herë pas here që nuk arrin dot të bëjnë pagesën e faturës energjisë elektrike, dhe ndodh herë pas here që nuk dinë të bëjnë një shërbim, të marrin një shërbim sepse nuk janë pranë kujdesit që ne ofrojmë. Kështu që në rast e supozojmë që një qytetar do të bëjë pezullimin e kontratës të përkohshëm gjatë periudhës që ai nuk është pjesë brenda Republikës së Shqipërisë, mund ta bëjë në aplikacioni dhe gjatë kësaj periudhe nuk faturohet, nuk i vjen ajo TFSH-ja 340 lekë dhe në momentin që do të paraqitet pra të vjetë brenda Republikës së Shqipërisë, mund të bëjë aplikimin për riaktivizim të kontratës dhe riaktivizohet kontrata para se ai të vi. Dhe ai e gjurmon që është riaktivizuar kontrata sepse i fillon pjesa e faturimit. Prandaj unë i ftoj të gjithë qytetarët që ta përdorin aplikacionin sepse ka risi pafund dhe ne jemi duke zhvilluar risi të tjera për lehtësinë e procedurave dhe shërbimeve pranë OSHE Grupit. Dërgoj, edhe një pyetje sa i takon, po themi mirëmbajtjes së këtij aplikacioni. Ju thatë që është ngritur një skuadër menaxhuese, sa e vështirë do të jetë që të ofrohen shërbime për gjithë qytetarët. Thatë gjithashtu që një pjesë përgjigjet edhe nëpërmjet inteligjencës artificiale apo jo? Do të thënë ne kemi bërë analizat tona se sa procese do ketë manuale dhe sa procese janë të automatizuara dhe për proceset automatizuara nuk është e nevojshme ekipi mbrapa tyre, por ne kemi ristrukturuar stafin në mënyrë që të jenë të gatshëm të japin shërbimin në kohë reale. Por janë më tepër janë të automatizuar proceset dhe në vijim patjetër që do automatizojmë pothuajse 100% të gjitha proceseve. Ndërkohë, koordinimi mes teknologjisë dhe burimeve njerëzore mund të jetë pak i vështirë, do të kërkojë kohën e vet apo
Jo, nuk është i vështirë, sepse ne kemi marrë masa dhe rreth kemi 2 muaj që e kemi testuar dhe kemi përdorur të platforme Oshe Pikali, kështu që nuk është e vështirë, jemi është zgjidhur si problemet. Okej, okay. Mirë, unë kam dhe i pyetje se i takon, po themi, ndikimit të teknologjisë në raport edhe në marrëdhënien me klientin. Kjo duket që është një formë e avancimit, po them, më të lartë të teknologjisë përderisa po ofrohet një shërbim krejtësisht online që do të përkthehet në reduktim të kohës, së shpenzuar të radhëve të gjata e kështu me radhë. Është diçka që beson do të jetë shumë e zakonshme edhe me institucionet të tjera. Kemi parë për shembull edhe e-Albanian, por nga ana tjetër edhe ky aplikacion mund të ketë patur problematika. Në këtë sens, jemi gati për këtë formë të teknologjisë? Besoj se ke fjalë për pjesën e sigurisë kibernetike. Pa tjetër që jemi gati për arsye sepse kemi rreth 4 vite që ne investojmë për pjesën e sigurisë kibernetike dhe kemi monitorojmë në kohë reale se ku kanë qenë problematika dhe sot po thuj se janë mbyllur të gjitha problematikat që përsa i përket sigurisë kibernetike dhe duke parë edhe eksperiencë me ndërkombëtarët, pa tjetër që janë ofruar platformat më të mira që janë sot për sot. Okay. Nga qartë. Reselda, shumë faleminderit. Faleminderit. Mersi të bisedoni. Gjithashtu.